Ndërsa pjesa më e madhe e takimit të NATO-s në Washington ishte e përqendruar tek mbështetja për Ukrainën, disa zyrtarë perëndimor janë po aq të vendosur të përballen me një sfidë tjetër, të nxitur nga agresioni rus në Ukrainë, një garë armatimi me pasoja globale. Zyrtarët argumentojnë se nuk është më e mjaftueshme që të sigurohet se Ukraina do të ketë armët dhe sistemet që i nevojiten për të vazhduar rezistencën e saj. Ata thonë se NATO njëkohësisht duhet të përgatitet për të shpenzuar në fushën e mbrojtjes më shumë se sa ushtria ruse dhe aleatët e Rusisë. Nuk kemi kohë për të humbur, tha përzërin e Amerikës një zyrtar i NATO-s, me dieni mbi diskutimet lidhur me bashkëpunimin ushtarak në rritje mes Rusisë, Kinës, Koresë së Veriut dhe Iranit. Kjo duhet të jetë një përpërsi kyçe për të gjitha aleatët, sepse nuk ka të bëjë vetëm me rritjen e shpenzimeve, por edhe me tejkalimin e aftësive të tyre ushtarake, tha zyrtari. Ekspertët kanë akuzuar në mënyrë të përsëritur Kinën se po luan një rol kritik në mbështetjen e ushtrisë ruse, duke i dërguar Moskës lëndët e para dhe të ashtuquajturit përbërës me përdorim të dyfisht të nevojshëm për prodhimin e armëve dhe sistemeve të avancuara të armëve. Në prill dhe maj, SBA dhe Britania vendosën sanksione kundër kompanive dhe zyrtarëve iranian të përfshirë në prodhimin e dronëve për ushtrinë ruse. Dokumente sekrete të bëra publike nga SBA kanë vënë në dukje edhe përdorimin e raketave balistike të Koresë së Veriut nga Rusia, ndërsa zyrtarët e Koresë së Jugut thanë në fillim të vitit se Penjani i ka dërguar Moskës deri më tani të paktën 6700 kontejner që mund të transportojnë më shumë se 3 milion predhe artillerie. Zyrtari i NATO-s tha se mbështetja nga Kina, Irani dhe Korea e Veriut ka ndryshuar ndjeshëm qëndrimin e Rusisë në fush betej, duke i bërë të vjetruara vlerësimet e agjensive perëndimore të zbulimit se ushtrisë ruse do t'i duhen vite për t'u rindërtuar. Ka shqetësime se ky është vetëm fillimi. Perspektiva për rritjen e bashkëpunimit ushtarak mes Rusisë, Kinës, Koresë së Veriut dhe Iranit në thelb nënvizon urgjencën e kësaj sfide, tha zyrtari i NATO-s. Disa zyrtarë amerikane kanë quajtur aleancën në rritje një bosht të rritjes së keqes, por nuk është e sigurt se sa shpejt ky bosht do të mund të transformohej në një rival të vërtet të NATO-s.